Je vais me dire, professeur Dr. Salibé Shah. Unë jam që thërisja në anoik, jam qeshona qathana, zhdugu edhikisa qama, talon bada, spero pali në pala. I për, themelusi par, i partizu ma dje. Ti ke qenë për Shqipërinë, kam qenë për presin për rajcën. Dhe ju falemde shumë për pjesmarin. Tani i përndjekur politik dhe ekonomik. As tjes mund të gjesh në Shqipëri, as pas të angjilin, as njëri, që dhe politik dhe ekonomik. Ju, zoti Salibe Berisha, më gjerën dy keste. E psikopati më gada një kest. Tani në ekonomiku, se kam diplomën, që jam edhe politikë dhe ekonomik. As gjesë ka marë, më danë dele që më kanë sekostu ati. Tani, ju më dhitë keste, që e latë ju dhitë keste, dy më këtën juve, dhe një më ka dhenë e psikopati. Tani, baba i më vdicë, dhe zatë, dhe bëta them që është rekord botërë, në Libër Guinness, fshati më i madh në Republikën e Rajca. S'kan si që rrien prensën në Tiranë e bash ai. Edhe pjesi më i madh është imi. Tani tet xhaxhat mua më kam dikur. Babai më diq. Kur do t'i marrim ato kestrat neve? Si të përdiku për dik? Prandaj ti më je shumë mirë dhe ata badjat më je shumë mirë që s'kam lënë vend dhe kestrat unë s'kam marr as në ato të politik as ekonomik. Ju faleminderit për pjesëmarrjen. Faleminderit. Faleminderit. Kuva.